Mark Gjonaj, biznesmen nga Bronx i New Yorkut, është ndër të paktët njerëz në komunitetin shqiptar të Amerikës që synon të zgjidhet në një post të rëndësishëm, në këtë rast si antar i Asamblesë së Shtetit New York. Votimet paraprake zhvillohen në muajin shtator dhe zoti Gjonaj ka filluar tashmë fushatën. Kandidati Mark Gjonaj, me origjinë nga Ulqini, është lindur në Shtetet e Bashkuara dhe e ka mësuar gjuhën shqipe këtu në Amerikë. Ai merret me pronat patundshme dhe kompania e tij ka në zotërim disa qindra apartamente. Le të lidhemi tani drejt për drejt me zotin Gjonaj, i cili ndodhet në studion ton të New Yorkut. Përshëndetje zoti Gjonaj dhe urime për iniciativën tuaj për këtë kandiduar. Mirëdita zotëri. Faleminderit se me vërtet është një lëm e kënaqësi për mua ta bëjmë këtë intervistë në Zani Amerikës. Atëherë, pyetja e parë, cili ishte motivi që ju shtyu ju për të hyrë në garën për antar të Asamblesë së Shtetit New York? Çfarë motivi ju nxiti? Njëri ka zgjidhje, opsion në jetë. Opsion që ti përnojnë gjënat se si janë, ose opsion që ti ankojnë për problemet, ose ti shpërmjelin mangët edhe ti hinë punës e ti nrojnë ata gjëna që ka nevoj ti nrojnë. Unë e kam zgjidhje në tretën. Edhe unë desha t'ju uroj me këtë rast për faktin që ju e keni mësuar shqipen këtu në Amerikë, sepse ke lindur në Amerikë, është diçka shumë interesante kjo, se shumë njerëz ose nuk e mësojnë ose harrojnë gjuhën fare. Por sa është afërsisht numri i shqiptarëve që banojnë në Bronx dhe në përgjithësi në Amerikë? Well, faktikisht kredia që e di shqipen ishtë nërimi i gjyshi e gjysheve, se ata në kanë rritë, në kanë su gjuhën. Por, në Amerikë, në New York, ishtë e para pakën e thonë që i ke masë 250.000 shqiptarë që jetojnë në New York. Dhe sigurisht nëse ju zgjidheni, nuk do t'i shërbeni vetëm komunitetet shqiptarë, por edhe komunitetet tjera që jetojnë në Bronx, por qëfar përfitimesh do t'kishte konkretisht komunitetet shqiptarë nga ju? Është vërtet se komuniteti shqiptar është vetëm një pjesë e komuniteteve gjithë e New Yorkut sipas Bronxit. Edhe gjithë kanë përfituar. Qëllimi e menimi është që i përfaqësues do të jenë zani, që me kenë zani eftëra e popullit, do të me kenë më para i herë sent e vesht. Do të dinë ankesat e popullit, do të i pa e të i ni. Atëherë vetëm në atë moment mundet me kërën fëtëra e paracitja popullit. Unë e besoj se gjithë komunitetet ka me kërën zani tënve e fëtëra tënve. Po, zoti Gjonaj, me ndoni ju se komuniteti shqiptar ka ngelur prapa përsa i takon përfaqësimit nga njerëzit e vetë në institucionet të tila, zë që është asambleja për shumë? Pa, kanë me. Më vërtet, komuniteti shqiptar a marë me nevojat e qeset e mlaja ka Balkani, në Shqipni, në Kosovë. Tu, që jetojmë, e kemë në vedin marë pa metën, si kemë rarë nësi. Që ishtë që di e male, se tu shqiptari që jetonë, ka biznisën, ka shpijen, ka jetesën, fmija merën me punën me shkullim, e kemë në vedin mrapa. E që di e ma male ishtë që nuk jemë marë me politikë lokale, që ishtë pa kuptushum. Ti ta pytë ishtë shqiptarë, kush është i shmak, kush është i djatë, kush është anel, kush apo është tënë t'i dënë. Po tu që i kemë bazën, nuk jemë marë. Po prep, ma mirë tash se kur. Dhe si ka shkuar fushata juaj për të zgjedhur deri tani, si kanë shkuar punën? Shumë mirë, ishte çuditshëm edhe e prekshëm për mua si individ, se sa për krahin e kemë, sa të lanën janë shqiptarët për vetën, ishte shumë e prekshëm për mua. Shqiptari dhe ta din, si është aja shpreha e moqëm, që vetën i zotë i e gjirë gomarin prej baltet. Na komiteti jo nuk është në balt, por që do të ecim për para, nuk kam në alon kush në i nim. Na dhëtë me një mu vedin, si komunitet, edhe dhëtë ecim për para, edhe besoj se rrugat e tona janë të arshëm. Po, për problemi është atë do të mund në ju të mblidhni ato fondet që duen për fushatën, se fushata kushton shumë. Ishte vërtet, ishte punë e male, edhe ishte i gjë nevojshëm. Pa pare, pa support, po janë gjëna që të bajnë. Nuk është të thonë vetëm me para fitohet kja fushata, po ka më fitu edhe me punëtorë, me nim. Njëri s'ka mundësi me lënë para, ka mundësi me lënë vedin kohën e ti si volunteer me marë pjesën në fushatë. Se nuk është të thonë që fitohet vetër me një gjanë. As ka më fitu me nimen e komuniteti shqiptarë, se dhëtë me punu me gjithë komunitetet tjerë. Kam për krahen e Amerikanëve, Italianëve, Qifëtëve, Latino,
African American ton jem të punu me ta edhe kam i pakraheli bazë të forë që të ecim për para. Pra ju keni besim se do të fitoni në këtë garë? Pa, edhe për dit e një vedin ma mirë edhe gjithë jem këtë në shilë e shëfim që për dit jem të forcu e jem të ecë rrugë që ta fitojmë duke shumë mirë për ne. Zoti Gjona, atëherë nuk më mbetet vetëm t'ju uroj sukses në fushatën tuaj. Faleminderit shumë për ta lënë kaq që kjo është një vit e mrekullueshëm për shqiptar. Ta bëjmë celebrimin, kem festu i 100 vjetorin e Vatrës. Jem të festu i 100 vjetorin e Shqipnisë. Ta festojmë edhe i 100 vjetorin me një shqiptar të hin politik.